Dita e fëmijëve shënohet më 1 qershor në mbar botën, por cili është historiku i kësaj dite? Fëmijët e të gjitha moshave kërkojnë që sot të ndihen të lumtur dhe të festojnë me prindrit dhe bashkëmoshatarët e tyre. Kjo ditë nuk është vetëm ditë festive, por njerësh 1 qershori shërben për të sensibilizuar dhe për t'i thënë jo dhunës dhe abuzimin ndaj fëmijëve. Është dita kur vetë fëmijët ngrënë zërin për të drejtat e tyre, por në ndryshim nga të rriturit, protesta e tyre bëhet me lojra festive. Dita e fëmijëve u vendos në datën 1 qershor, sepse në këtë datë është mbajtur konferenca botërore e mirëqenies së fëmijëve në Gjenevë, në vitin 1925. Në të njëjtën ditë, konsulli i përgjithshëm kinez në San Francisco mblodhi së bashku një numër të konsiderueshëm fëmijësh jetim kinez të festonin në festivalin e anijes së dragojt. Dy vite më pas, festa e 1 qershorit filloi të festohet në të gjithë botën. Në Shqipëri, por edhe në të gjithë vendet e botës, fëmijët kanë ditën e tyre të festës. Gëzuar 1 qershori. Qa është 1 qershori? Festa e fëmijëve. Gëzuar 1 qershori. 1 qershori. 1 qershori. Qa është 1 qershori? Tu e gëzuar 1 qershori. Festa e mire. Sa vjet që jeti? 2. Tu e gëzuar 1 qershori. Gëzuar 1 qershori. Sot është 1 qershori. Qa është 1 qershori? Festa e fëmijëve. Një urim për 1 qershori. Sa vjeç je ti? Unë 8. Çfarë klase je? E dyta. Në Vlorë nuk kanë munguar aktivitetet e larmishme të organizuara me rastin e 1 qershorit, për ta bërë këtë ditë sa më të bukur për të vegjlit.